Efektet e pandemisë në Kosovë kanë prekur ndjeshëm edhe mallrat e konsumit, duke reflektuar një rritje deri në vlerën 2.6% krahasuar me vitin e kaluar. Qytetarët e konsiderojnë të papërballueshëm këtë trend në kushtet kur rrogat kanë pësuar rënje. Gjonat ushqimore janë një nivel me Gjermani. Rrogat dihet çysh janë, a çmimet janë njëjta me Zvicër me Gjermani. Është shumë rritje. E vetmi është buka që është lirë tonë. Tjetër gjithta i kin një soi, sikur në Gjermani, si në Zvicër. Ndërkohë, kryetari i shoqatës për të drejtat e konsumatorëve, Selatin Kaçaniku, e vlerëson të paarsyeshëm rritjen e çmimeve në kushtet e pandemisë. Në këto rrethana, asnjë ngritje çmimi, as për 0.1% nuk mirëpritet dhe nuk arsyetohet. Prandaj qeveria urgjentisht dhe me seriozitetin maksimal duhet të reagojë. Ne si organizatë kemi bërë krahasime të rrogave në Kosovë me ato të Bashkimit Europian. Derisa atje rrogat janë 10 herë më të larta, ne këtu në Kosovë e paguajmë të njëjtin artikull me çmimin e njëjtë ose ndoshta edhe më shtrejt. Edhe kryetari i Divizionit të Statistikave të Çmimeve në Agjencinë e Statistikave të Kosovës konfirmon se prirja e rritjes nga muaj në muaj thellohet. Sipas dhënave që janë nxjerr gjatë muajit prill, që janë marrë gjatë muajit prill të çmimet e konsumit, ka dalë një ngritje e çmimeve për 0.3% krahasuar me muajin mars të vitit 2021. Gati përafërsisht gjysma e të ardhurave shkojnë vetëm për grupin e konsumit dhe kjo ndikon direkt në dobësimin e standardit jetesës. Sipas të dhënave nga Agjencia e Statistikave, edhe niveli i pagave krahasuar me vitin 2020 ka pësuar rënje të ndjeshme.